Për te i retorikës së politikës, angazhimin Amerikan për investime infrastrukturore në Kosovë e rajon, njohësi dhe zhvillimeve ekonomike e cilësojnë të jetë zakonshëm. Nëse realizohen këto investime, Kaqusha Jashari, drejtoresha rrugëve rajonale të Kosovës në kohën e ish Jugoslavis, deklaron se nishi në Serbia e Kosova do të bëhet nyje të lidhjes së Evropës lindore me Adriatikun. Në rrjetit rrugor, ku është nishi njën prej nyjeve, se aty dhe në të lidhu në të gjitha rrugë, edhe prej Bulgaris, edhe prej Rumunis, edhe krejt shfrytëzimi i kësoj rrugës, shfrytëzimi i transportit, cili është shumë i lirë, pastaj livizia edhe njerëzve, do të mundëson një zhvillim më të mirë të vendeve në rajon. Investimet në infrastrukture biznese vlerësohen si pikat më pozitive të marrëveshjes së Washingtonit edhe nga njohës të tjerë të çështjeve ekonomike, ndonëse mini Schengeni shihet me skepticizëm. Mundësi financimi për bizneset e vogla në përmjet financimeve ndryshme që edhe ato do të... Kjo është do më thonë aspekti pozitiv i kësaj marrëveshje ekonomike dhe gjithë. Mendoj se gjithë problemi është e mini Schengenit të cilin më herët e kemi kundërshtuar si një marrëveshje e dëmshme ekonomike për Kosovën dhe favorshme sidomos për ato shtete që kanë problem më të madh vendodhe në këtë rast Serbia apo Bosna e Hercegovina. Sidoqoftë për investime të tilla të mëdha nëse do të realizohen, mund të priten edhe reagime nga vende si Greqia, kjo pasi autostrada dhe portet e së cilës do të humbasin peshën e rëndësisë nga autostrada Serbi-Kosov-Shqipri dhe porti i Durrësit. Ky korridor me siguri nuk do t'i pëlqen grekëve për shkak portës Selanikut, se porta e Durrësit edhe ashtu po financohet prej bankës botërore dhe përfitimet mundet me qenë Shqipëris shumë të mdoja për shkak portës, shuzimin e portës, mundet me qenë edhe Kosovës qofse na i bojmë ashtu që shduhet me bojë dhe tjerë toksën të hyrja në merdore për shfuzimin e autostradës, edhe plus është puna edhe punësimin. Për nisjen e realizimit të marrëveshjes së katër shtatorit në Washington mes Kosovës e Serbisë, dje në Prishtinë qëndruan zyrtar të lartë të korporatave shtetërore financiare amerikane, të kryesuar nga Richard Grenell, i emëruari special i presidentit Trump në bisedimet mes këtyre dy shteteve ballkanike.